Artan Hoxhas bërthen mesazhin e fshehtë të Kurtit me foton e djalit Adem Jasharit. Gazetari Artan Hoxha komentoi ndeshjen e ditës së djeshme mes Shqipërisë dhe Çekisë, ku vendi ynë doli fitues 3-0. Në një intervistë ai the se kreu i qeverisë Kosovës Albin Kurti e publikoi fillimisht foton me djalin Adem Jasharit pasi tregoi se po bashkohet me pjesën tjetër. Me së tjerash ai nënvizoi se dy drejtuesit e shteteve ditën e djeshme duhet lini minjan, egot e tyre dhe të ishin bashk në stadium. Kurti me foton që nxori pa hyrë në Shqipëri, tregoi se po bashkohen me pjesën tjetër, dje Rama e sulmoi në parlament, por jashtë konfliktit të tyre, egos të tyre, aty ishte një ambient përbashkues. Ty drejtuesit kryesor të shtetit duhet ta kishin shmangur këtë gjë. Tani, nuk e di kush e ka fajin, por ata duhet ishin bashk për gjithë tifozët që ishin aty. Atmosfera që ndodh në stadiumin ton nuk e gjen në Kosovë, tha ai.